Pas zhvillimeve të fundit në veriun e Kosovës, kryeministri Hashim Thaçi ka theksuar se qeveria e tij nuk është në konflikt me qytetarët, por vetëm me strukturat paralele dhe kriminalët që qëndrojnë pas tyre. Deklaratat e Thaçit vinë në kohën kur mediat në Prishtinë raportojnë arrestimin e dy serbëve nga Kfori në lidhje me trazirat e muajit korrik. Aksionet e një pasnjeshme për kapjen e bazave të këtyre strukturave ilegale dhe kriminale, që kanë ndodhur aksione edhe dje, edhe sot, e do të ndodhin edhe në të ardhmen, dhe e them, këto aksione nuk do të ndalen deri në shpartallimin e plot të gjithë njerëzve që kanë shkelur rendin dhe ligjin. Në anën tjetër, kreu i grupit kuvendor të vetëvendosjes, Glau Konjufca, i ka kërkuar qeverisë ndërprerjen e menjëhershme të bisedimeve me Serbinë, pasi sipas kësaj force politike, ato nuk janë interes të Kosovës. Politikanët e Kosovës janë të shantazhuar dhe nuk e ndëgjojnë lëvizjen vetëvendosje, po as zërin e interesit qytetarëve të Kosovës, mendoj që ata janë plotësisht përbrenda agjendave tjera. Ndërkohë, përpara nisjes së bisedimeve Prishtinë-Beograd në Bruksel, kryenegociatori serb Borko Stefanović ka qëndruar në veri të Kosovës ku është takuar me krerët e strukturave paralele serbe, të cilëve u ka bërë thirrje për qetësi.